e njohur u dhëton me 263 km në orë rrugëve të Ferizda e dhe inicion dhe vetën e saj me këtë video. Këngëtare e njohur Fat Lume në llogarinë e saj në rrjetin social Instagram ka publikuar një video ku shihet duke u dhëtuar me shpejtësi jashtë normave të lejuara. Ajo ka arritur deri në 263 km në orë. Madje të njëjtës i duket qesharake kjo publikon video ku shkruan: "Më falni se përgut jam." Duke treguar se shpejtësia e saj është e ti normave.